Natyrisht se që të gjithë duam që të kalojmë një fundjavë të këndshme të bukur në mënyrë që tani edhe javën ta fillojmë mirë. Por e rëndësishme është që ne të dimë se si ta shfrytëzojmë kohën në weekend. Të gjitha këto un kam kënaqësinë që në studio të kem psikologën Teuta Caca Isadiku, me cilën do të flasim në detaj se cila është mënyra më e mirë që ne ta kalojmë në këtë mënyrë weekendin dhe më pas ta nisim javën mirë. Por Teuta, faleminderit shumë për kohën që ndajt në mënyrë që ne bashkë realizojmë këtë bisedë sot. Faleminderit shumë qendresa, kënaqësi e dhon me qenë pjesë e emisionit. Ma në fund nga u bo me u taku, sepse ka ku që kemi diskutu me qenë, po që pavarësisht dëshires, karjera obligimet, na pa mundësojnë mimbri ato objektivat tona. E kuptoj, natyrisht, por rëndësishme është që ne po e realizojmë këtë bisedë, një bisedë shumë të bukur, të këndshme, e cila besoj se do t'i shërbej që të gjithëve atyre që po na shikojnë dhe po na dëgjojnë në këto momente. Teuta, cila është kjo mënyra më e mirë që ne ta kalojmë vikendin në mënyrë që tani më ditën e hënat, ato të hënat monotone, ndoshta që i përtojmë shumë, tani se mirë mbar kështu javën? Duke ju referu qenjes njëri që ka shumë obligimet e përdetshme, është i kamufluar nga objektivat edhe qëllimet që ja ka dhënë vetës, me imbri brenda 5 ditëve që janë 5 ditë të javës apo të punës, besoj që manifestohen të ka individ shumë stres, depresion, do shta jo krejt depresion, pa i presioni i punës, arin ka njëherë me na qitë në pa disa efekte depresive. Dhe gjitha kjo duke mos investu të këvetja dhe duke mos marë kohën e dur për vetën tonë. Ka njerë harojme dhe ta jetoj momenten, shpesherune në bashkëbisit me klientat, them që ta jetoj momentin këto dhe tani. A e mjarë në një pik ndo njëherë me ju referu faktit e të jetuarit momentit të cilin realisht shpesh na ike dhe nuk kemi koshien të rëthasaj se që andotë rëtë neve. Tu ku i referu disa studimeve dhe praktikave të mija, gjithmonë shtunë e dile o janë dy ditët e jave që janë të mirë se arduna për se cilin individ për neve, tu nisë për faktit e mirëqenjes tonë, kualitetit tonë tjetës, mirëqenjes tonë për thëmë në mjërë të përgjithshme, qoftë psikologjike, qoftë mendore, apo edhe fizike. Kështu që besoj që është shumë e nevojshme që ne ti kushtojmë në rëndësi dy ditë të javës, duke reflektu të këvetja jonë me një poshem relax e kështu me radhë. Në momentin kër ne një farë forme japim vetës mundësin të shijojmë një poshem produktiv, ne mund t'jemi edhe produktiv edhe prodhus shumë të mirë të asaj që mundemi me dhonë gjatë javës në vazhdem të fillu prej një të hëne, e cila sigurisht do t'jetë me një super energji pozitive. Momentin kur ti realisht je i pushuar, je relaksuar, ke i marrë energjinë e nevojshme edhe je i gatshëm për me dhonë një par produkti apo benefiti në punën që ty takon edhe që e bën për ditë, që është një par rutine që dinë me qenë nga njëherë dhe bizneshme. Ashtu është të angazhimet e shumëta që po kemi gjatë javës, të gjitha këtu ndoshta do njëherë është mirë që t'i lëmë anash dhe t'a shijojmë momentin mirë e bukure. Ku ka më mirë se këto momente t'i kalojmë me familjen, apo jo? Pa tjetër. Në fakt, faktori apo institucioni familje ka një ndikim shumë të madhë për me ndryshu gjendjen tonë emocionale. Shpesh herë ne jemi të kamufluan nga përditshmëria jonë, nga obligimet të cilat i kemi edhe harojmë të ndalimi dhe të shikojmë fëmijët tonë të kësa rritën, të ndalimi edhe të jemi aty ndoshta në se cilin moment që ka nevoj. Qoftë partnerën ndërmit veti, qoftë familja në tërsi si institucion, kështu që shumë e nevojshme që ne këtu dy ditë tjenë të ditë të dedikuara inkas për familjen. Qoftë me një shëtitje të thjeshtë në parqet të ndryshme, të cilat ofrojnë një falë atmosfere shumë të këndshme që e përjeton se cili, qoftë me ndonjë aktivitet, loj, që një farforme involvohen gjithë antarët e familjes dhe një farforme kjo zgjën edhe disa hormonet e lumëturis dhe knacis që ne i marim në mënyrë të brendshme duke mos e brejt më falni, po që në një farë forme të e kupton që jenë qatë proces, jenë qatë gjendje, jenë të e prietu diçka ndryshe dhe e kupton sa e nevojshme pas ka qenë, pas një jave të ngarkuar. Në tëtë duhet të investojmë sincerisht, si të vetja, si të familja, si të ndryshimi i një stilit të jetës, duke mos e lën vetën të kamuflosh nga gjithë përditshmëria dhe punët e obligimet që kemi. Teuta, besoj dhe konsideroj se rëndësishme është edhe që ndoshta të shkëputemi pak sa, qoftë prej rrjeteve sociale, qoftë prej punës që ne bëjmë, në mënyrë që të kemi dy ditë, por dy ditë të mbushura pushim për vetën, në mënyrë që në këtë formë të mbushim ato baterit ndoshta që i kemi hargjuar dhe javat njësë mbarë.
Sepse tani më këto telefonat celulare tani janë bërë një lloj varësie për ne, çdo gjet. Dhe ndoshta nëse ne i bëjmë off ato dy ditë, do të ishim më të qetë. Shumë ka rëndësi faktori njëri sa organizon apo mirë organizon jetën, ditën, javën, kështu me radhë. Momenti kur ne nuk kemi objektivat të paracaktuara, të cilat një farë forme neve na shtyn të jemi ata që vrapojmë për me realizu ato objektiva, sigurisht që një keq organizim apo jo mirë organizim i ditës neve një farë forme na qërjentojnë edhe na jep qatë stresin edhe presionin të cilin pastaj manifestojnë me pagjëmsi, me overthinking, të mbimenduarit e gjanat e tjera. Kështu që ne nuk jemi tu e bo një pun me qef në momentin kër ne nuk e kemi një organizim të mirë fillt. Por gjithmonë jemi tu e bo një farë detyrimi të cilin duhet pa tjetër me kry, sepse është diçka që sjell një benefit, mirë po juaj benefiti i kënaqësisë, po mundet me qenë ndoshta monetar. Prandaj ne duhet jemi mirë organizues, ta organizojmë një ditë, një javë dhe të jemi ata të cilët në parimet dhe qëllimet që ja kemi vend vetës të funksionojmë ashtu. Dhe jo ta lëm kohën apo minutazhin që ne vetë na një farë forme të hec para neve dhe ne të jemi ata që vrapojmë. Por një farë forme ne të jemi para prerës apo të jemi në hap me kohën, mënyrë që të mandej mos ta marrim këtë energji apo këtë barë të ngarkesës tonë të përditshme. Teuta, unë kam dëgjuar se shumë njerëz ashtu siç mund të ndikohen nga njëri që është i lumtur, këtë ndikim mund ta marrin edhe nga një njerëz i cili ndoshta ka ndonjë mendim negativ apo diçka që të tregon ndoshta që ndoshta nuk është edhe shumë e mirë. Nëse ne ndoshta e kalojmë weekendin duke pas punë me këta njerëz të cilët ndoshta e përqojnë këtë lloj energjie tek ju, a do të ishte kjo forma e duhur apo jo? Në fakt, nëse ne i referohemi ligjit të tërheqjes, ligjit të tërheqjes në fakt jep këtë pasqyrë të cilën po ashtu mundove shumë mirë me elaboru. Në momenti kur të je rrethum pe njerëz që japin energji pozitive, japin një energji të mirë, automatikisht ti je pjesë që asoj energjie dhe ti deshte e shë vetën që je në qatë pozicion. Dhe e kundërta. Në momentin kur rrin me individ të cilët gjithmonë kanë ankesa, gjithmonë jenë të dëshpruar, gjithmonë nuk kanë zgjedhje për asnjë punë të vetë me asnjë ide, ku e dion. Nuk jon kreativ, pa tjetër që edhe ti do t'jesh në potnjëjtën energji. Pra ndo është mirë që ne kohën tonë kualitative të dim të zgjedhje me kë të hargjojmë. Sepse jo çdo ditë e javës mund të jetë ndoshta më e mira. Të gjithë mund të kemi ndonjë konflikt apo ndonjë problem i cili ndoshta mund ta pasqyroj edhe weekendin, ta kaloj ndoshta duke menduar shumë çfarë kam bërë, te kam bërë dhe ndoshta nëse ne e largojmë kët, do të ishte shumë më mirë. Patjetër, është e padiskutueshme. Në fakt është edhe kjo pjesa e mbi ngarkesës ku ne në pamundësi të mbrim ato objektiva që vetë sa i ceka, nganjëherë jemi ata që gjendemi në atë lëmshin që e marim me vete edhe në momenti kër ne flem gjumë. Edhe duke me ndu që ka ndodhi, pse nuk realizu këj plan, ndoshta do të kishte qenë më mirë, po të kisha qenë më mirë i organizuar, ose diçka e tillë. Kjo energji na përcjell gjatë gjithnatës dhe me po njëjtën energji fillojmë edhe ditën. Kështu që besoj që shumë mirë që ne të reflektojmë edhe të vlerësoj momentin edhe të hecim hap me qëllimet që i kemi duke mos qenë ne shkaktar të vetës për me mbajtë qëtë energji edhe qëtë mbi ngarkes edhe qëtë stres apo presion të punve, të obligimeve, sepse ne edhim që nuk kemi vetëm punë, ne kemi obligime dhe ndaj vetës tonë, kemi obligime dhe ndaj familjarëve, ndaj shoqërisë, prandaj nëse ne nuk kemi mirë organizues, besoj që jemi ata të cilët edhe po e ndjelim apo po e përjetojmë gjendjen duke qenë shkaktar apo faktorët kryesor që shkaktojnë këtë gjendje. Teuta, unë kam dëgjuar se edhe ushtrimet kanë një rol kryesor mandej edhe në fillimin e javës mirë mbarë, nëse ne pushojmë në të njëjtën kohë nuk është se duhet që të lëmë anash edhe aktivitetin fizik. Patjetër. Besoj edhe hormoni i lumturisë apo i kënaqësisë është një ndër shkaktarët që një farë forme lirohet momenti kur ne kemi aktivitete fizike. Prandaj është me të vërtetë investim shumë i mirë edhe për shëndetin edhe për fizikun që ne duhet patjetër të ndajmë kohë edhe për aktivitete fizike. Unë gjithmonë them që nuk është me patjetër ne të regjistrohemi në një palestër edhe patjetër të investojmë. Besoj mundësitë për me pas një aktivitet fizik jenë shumë të mëdha. Mund të kalosh ecje në një park, vrapim po ashtu, mund të bësh ushtrime të cilat krijojnë mundësinë edhe në kushte shtëpie, do të thonë
ka mjaftueshëm alternativa që ti me investu të gvetja dhe sa i përket aktiviteteve fizike, të cilat janë esenciale dhe mjaftë të domosdoshme. Po ata persona që ndoshta duan që ditën e shtunë, sidomos ditën e shtunë, ta shfrytëzojnë duke bërë gjumë më shumë se sa ditëve të zakonshme. A preferohet kjo? Gjumi ti për të ndoshta? Në fakt, gjumi është një ngjitës. Nëse ti praktikon çdo weekend me flight, kalon një farë rutine që ti automatikisht edhe vikendin e arshëm e planifikon me flight. Dhe jo me marrë diçka atraktive, diçka ndryshe. Personat që flajnë shumë nuk preferohet, sepse edhe ata konsideruan dhe hynë në kategorinë e personave depresiv, të cilët një farë forme nuk kanë ndonjë qëllim, nuk kanë ndonjë ide, nuk kanë ndonjë plan dhe automatikisht kalon e tër dita duke e konsumu gjumin i cili besoj që mbi tetor nuk është shumë aq i preferuar për të rriturit, kështu që besoj që është mirë që në fakt edhe e diela të jetë ditë pushimi, ditë relaksi, të meditojmë, po jo të flejmë gjumë. Sepse unë kam dëgjuar shumë, qoft nga shoqëria, qoft nga familjarët që nga njëherë gjumin e kanë kështu parësor, por ndoshta do duhet që të zgjoheshin më herët, të bënin ndonjë punë më shumë, edhe dita është më aktive, më e gjallë dhe në këtë formë mbushemi më energji. Unë e them gjithmonë se nëse ne i mbushim këto baterit në weekend, më pas çdo ditë e javës do të jetë më e mirë se tjetra. Patjetër, kjo nuk do mend, nuk do diskutim. Në fakt, shpeshherë në momentin kur ne e marrim një pushim, e organizojmë që të pramten me utu dikon dhe me konsumu komplet ditën e shtunë dhe të dielën deri në mbrëmje. Mandej në momentin kur ne vim, është shumë e vërtetë që ne jemi të lodhur. Po, besoj që në mesin e asaj lodhje është e domosdoshme që ne të gjejmë një minutazh të shkurtër që ne të pregadisim bukën nëse do dikush praktikon me marr ushqim prej shtëpisë, me pregadit në mbrëmje, po ashtu edhe pjesën e pregaditjes së rrobave për shembull, hekurosin nëse diçka e tillë, në mënyrë që të flajë qetë edhe ta di që nesër dita e hënë e pret super i pregaditur, domethënë vetëm e merr ushqimin me vete, e merr garderobën që ne ka para pa me vesh. Dhe kështu që janë detaje të vogla që e bëjnë diferencën, sepse ne nuk kemi nevojë me bëjë diçka shumë të madhe në rast që ne nuk merremi me detaje. Kështu që është e rëndësishme që ne prapo kthehem ta kemi fokusin tek mirë organizimi. Kjo është shumë esenciale. Teuta, a është arsye, ndoshta ke dëgjuar edhe për sindromën e ditës së hënë, a është arsye se ne ndoshta nuk dim tash që ta shfrytëzojmë mirë vikendin, që më pas të ballafaqohemi me këtë sindrom? Mosia është shumë e madhe. Momentin kur ti nuk ke marrë një vendim, po të cilin nuk është fort që e ke elaboru, se çfarë do të ndodhë, ku do të shkosh, ose diçka tjetër, dhe organizimet kanë ndodhë rrugës, shpeshe ndodhin paknajtësit që ti ke me vetën, dhe këto paknajtësi mandej din me ta prisha dhe pushimin, dhe kështu që me atë energji ti e kryna atë pushim, këthesh në shpe, kështu që dita e hënë është një dit komplet e sërngarkuar me ndresht, ndoshta psikikisht. Ku në fakt ti e ke mbi ngarku veten për diçka dhe nuk e ke shijuar momentin, nuk e ke shijuar atë atmosferë të cilën ti ke investuar për me shku me pa. Kjo që patjetër që kjo energji bartet edhe në ditën e parë të javës. Teuta, me qenë se jemi edhe në minutat e fundit të kësaj bisede për sot, cili do të ishte mesazhi juaj drejtuar atyre që po na shikojnë, por edhe po na dëgjojnë tani? Realisht, unë do të kisha preferuar që secili të gjenë kohë të investojë tek vetja e tij, tek vetja e saj, të mundohet ti ta ketë vetën prioritet, sepse kjo është shumë e rëndësishme. Nganjëherë përditshmëritë tonë, përditshmëria jonë, obligimet tona, dilme na marrë vëmendjen nga vetja dhe nganjëherë ne jemi ata që nuk i kushtojmë prioritet vetes tonë dhe kjo është me të vërtetë jo e duhura që bëjmë me veten. Shpeshherë është mirë dhe preferoj që ne t'i bëjmë dhurat vetes, pa ndonjë shkas, thjesht ta lumtrojmë veten. Të mos jemi ata që presim dikush na organizojë një darkë, t'na organizojë një weekend, po t'jemi ne ata që marrim vendim mbi veten. Momenti kur ne kemi pritshmëri të larta, zhgënimi është gjithmonë aty. Prandaj të mos vrapojmë drejt asaj, po të investojmë tek vetja, të mundohemi ta kënaqim veten. Gjithashtu është një këshill që do t'i kisha dhënë secili ti individ, është që thjesht investimi të vetja të bëhet edhe duke u marrë me aktivitete fizike, duke preferu që frekuentimin e parqeve, vendeve të gjelbërta, qoftë në një vikendicë, në një mal, qoftë pashtu edhe jodizimin që e marim për mes
bregdeteve, ujit, apo edhe vitaminën D që marim nga deti. Besoj që është mirë që se cilin ka pak ta prekim, ta frekuentojmë, mënyrë që edhe ne të mbushemi si individ, fillimisht duke pa bukuritë natyrore, pastaj edhe duke u relaksuar me këtu pamje edhe me pushimin që marim kashi gjithë kësaj aventure nëse më quajt. Mirë është që praktikoj edhe personalisht që meditim të bëjmë gjatë kohës e vikendit, është shumë esenciale, është një moment që t'japë me të vërtet një relaks edhe një qëtësim shpirtëror. Kështu që besoj që jënë disa nuanca që me bëjnë diferencen, mirë po që është një investimi domosdoshëm për se cilin nga ne. Teuta, një mesaj shumë i bukur për me e përmbyll këtë bisedë sot. Unë të falenderoj për kohën që ndatë, në mënyrë që një bashkë me realizu këtë bisedë, e të kuptoj më shumë rreth asaj se si ne duhet që ta kalojmë vikendin, që më pas javën ta fillojmë mirë mbarë. Falenderit shumë, kënaqësi që ndresa që isha pjesë e misionit. Kënaqësi që ju patëm edhe ne.